Shiko, qeveria shqiptare në ato pothuajse në veriun e Republikës ishte pothuajse inekzistente, pra ekzistonte si institucionale, por nuk i ishte një fuqi siç sepse bëhet lavë 2 vjet pas 97-s, pra shteti shqiptar akoma nuk kishte marrë këmbët e tij, të cilat i kishte humbur në 97-n. Nuk ka pasur ndonjë pengesë nga qeveria shqiptare për pjesëmarrje në atë, nuk ka mundur të pengojë asnjë pra se nuk ka pasur fuqi shteti shqiptar që të pengonte askënd për të marrë pjesë në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Nuk ka pasur fuqi, domethënë, për ndaluar askënd. Jo, nuk ka pasur fuqi për ndaluar askënd shtetin shqiptar në atë kohë. Nuk arrinte të ndalonte asgjë, pra, edhe armatimin që mund ta siguronim, edhe pjesëmarrje, pra shteti shqiptar me vështirësi, edhe aty ku mundohej, pra ka pasur disa raste ku individ të ndryshëm, pra shikoj, ne duhet të ndajmë shtetin shqiptar nga individët. Për arsye sepse ka pasur individ të ndryshëm me pushtet në shtetin shqiptar, të asaj kohe të cilët kanë penguar lëvizjen, kanë penguar totalisht rritjen e ushtrisë shqiptare të Kosovës, pra unë do t'ju them një rast në gusht të vitit midis marsit dhe gushtit të vitit 1998, kur ushtria shqiptare e Kosovës nisi atë bumin e voluntarizmit, në po thuaj se nga prilli, neve patëm rreth 1000 shqiptarë të Kosovës, kishin ardhur këtu dhe ishin vendosur në Tropoj, dhe kërkonin armatimin, ne kishim mundësi t'ja jepnim, pra kërkonin armatim që të rifutëshin sërish në Kosovë, pasi neve në Serbia kishte nisur një ofensiv në fund të qershorit kundër pozicioneve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe atëherë, një person i cili në atë kohë ishte drejtori i policisë shtetit, Sokol Bare, dha urdhër për ndërprerjen dhe rrethimin e këtyre 1000 vetave në Tropoj, u rrethuan këta 1000 persona një javë nga policia e shtetit dhe nuk u lejuan që të kalonin kufirin me armë dhe ti bashkangjiteshin në ushtrisë shqiptare të Kosovës për të përballuar këtë ofensiv. Por ishte një veprim individual i një personi duke shfrytzuar postin e tij. Pra nuk kemi veprim në bazë të shtetit. Pra kur themi në bazë të shtetit, unë do të thosha që kryeministri merr vendim dhe jep një VKM ose mbledh ministrat e ndryshëm për çështje të sigurisë dhe vendos marrjet e vendim. Pra nuk kishim një vendim të tillë nga ana e shtetit, por vetëm vendime të personave për arsye tyre personale, duke shfrytzuar postin e tyre dhe pushtetin që kishte dhënë atyre që kishin në shtetin shqiptar. E kuptoj, ka qenë pjesë e individëve, por jo një urdhë shtetërore e cila del në VKM ose është një politikë. Kishte individ të ndryshëm që mund na pengonin, kishte individ të ndryshëm edhe gjatë rrugës pra të armatimit, kishte, shikoj, ne qarkullonim armatim, pra mblidhim armatim në atë kohë dhe kishte shefa komisariatesh kur kanë rrugët kalon që e bllokonin armatim, pra jepnin udhë, po kur kaloje në përposto bllokët e policisë, nëse mbani mend atëherë nuk e di, po gjithkusht që ka moshën time duhet ta mbaj mend që Shqipëria në çdo hyrje dhe dalje të qyteteve kishte posto bllokë policore në atë kohë, në të gjitha qytetet e Republikës së Shqipërisë, sepse sapo kishim dalë, pra ishte 97, po 98, 99 dhe në 98-ën, aty ku nuk kishte pra zyrtar të lartë të policisë së shtetit në përto posto bllokë, sapo i thoshin posto bllokut ose policisë në posto bllokë që i kemi, pra çfarë keni, kemi armatim për në UÇK, ata nuk na ndaloni dhe na lini testin, vetëm në rast se kishte zyrtar të lartë, individ të posaçëm, pra ata ishin detyruar të zbatonin rregulloren dhe të ndalonin. Pra nuk kemi pasur, pra në këtë aspekt them që shteti nuk ka mundur, por individ të ndryshëm, për arsye të tyre të ndryshme, të cilat unë nuk mund të di dhe nuk dua t'i elaboroj fare, nuk ka bërë. Pra shteti nuk kemi pasur pengesë. Edhe nga individ, pra shumicë punojësit të shtetit, ne kemi pasur një ndihmë masive. Individët kanë qenë të pakët që nuk mund numërohen me gishta, pra nuk përbëjnë ndonjë problem dhe nuk mund të themi që shteti shqiptar nuk ka bërë asnjë pengesë. Zoti Goxha, në fakt, ju se ka dhe dëshmor të komit që janë për shembull Indrit Sara, Ushtar Kavaja, ju i keni njohur personalisht Indrit Sarën? Jo, nuk kam pasur mundësi ta njoh Indrit Sarën. Indrit Sara ka qenë në Angli, ka ardhur direkt nga Anglia në Kosovë. Normalisht që gjatë kalimit të parë është ndaluar, pra në gjatë tentativës së parë të kalimit në kukull të kufirit janë ndaluar nga policia shqiptare dhe janë rikthyer, pra sepse normalisht shikoj policia shqiptare në atë kohë do bënte një farë detyre sepse ka edhe rregulla ndërkombëtare të cilat jemi detyruar ti zbatoj. Para si neve sot mund të flasim mbi bazën e një nacionalizmi, mund të flasim mbi bazën çdo gjëje. Në rast se shteti shqiptar nuk do të bënte asnjë, pra do të lejonte çdo kënd të kalonte ashtu, atëherë jashtë thyer një thyerje rregulla ndërkombëtare që automatikisht e fuste Shqipërinë në një luftë me Serbinë në atë kohë sepse thye një rregull ndërkombëtar që lejoje një grup të armatosur ose një persona të armatosur të hynin në një territor të një shteti tjetër për të sulmuar pra. Dhe Shqipëria kur kishte mundësi, pra kur bëheshin gjërat publike dhe kur arriteshin kapsi këto rasti që kemi Indrit Sara bashkë me 5 shokë të tij duke tentuar për të kaluar kufirin, për në Kosovë janë ndaluar nga forcat e kufirit, policisë shqiptare dhe
Vetëm pra janë ndaluar, janë mbajtur disa orë doktorin dhe përsëri janë lejuar të janë larguar nga ajo për të kthyer sërish në drejtim të Tiranës dhe për ta provuar përsërish pas një javë, thonë dhe kanë kaluar pas një javë, pra nuk ishte, po sido që thjet kjo nuk është ndonjë pengesë, pra është ishte diçka që ishte detyrueshme të ndodhte normale dhe normale. Për këtë arsye nuk e kam njohur asnjërin ndritsarën, nuk kemi, pra është ndritsara, është Astrid Suli, janë shumë të cilët janë vrarë në luftime,